Emisioni Pressing sponsorizohet nga Vala dhe Shell. Mirëmbrëma. Nepotizmi si duguri ka qenë prezente në Kosovë pothuajse gjithmonë, por kjo duguri duket se mori zhvillim të hëfshëm pas luftës ku politikanët nxituan të rehatojnë në institucione fillimisht nga një anëtar të familjes për të kulmuar më pas edhe në një rast të paprecedent. Si që ishte ai në Telekomin e Kosovës, ku një antar i bordit punësoi krejt familjen e ti. Këto dit, mediat kanë raportuar se rastet të ngjashme si ky antarit të bordit ka plot edhe në kompani tjera publike. Veçanërisht, u atakua AK-ja, e cila si një parti që gjatë kohë ishte në opozit, duket se ka vendosur të zgjidhë përjetësisht çështjen e punësimit të antarve të familjeve të tyre. Për diskutuar për këtë temë, sonte kemi tëftuar Beg Berishin, deputet i AK-s, ekonomistin Hekuran Muratin dhe gazetarin Berat Bozhala. Mirëmbrëma, mirëserdhët. Mirëmbrëma, Lef. Mirëmbrëma. Fillimisht, zoti Berisha, si ju duk këtë këto raportime, për shkak se duket se qeveria Ardinaj, për shkak të temave të mëdha, si që është taksa dhe dialogu, sikur askush nuk merrej me çështje tjera, pra në duke të vogla, po që kalzojnë për një problem të madh. Ndërkohë, për javën e kaluar kemi raportime të vazhdueshme kur listohen çdo natë nëpër televizion njerëz që janë punësuar, sidomos për partisë juaj. Pra, çu shepot këto raportime të mediave? Këto raportime të mediave nuk janë kënd ndeshme më pari, nuk u kanë qëllimi i mirë. Edhe unë jam kënë në jashtë vendit, në do aktivitetet mija, kur kom dëgju një herë, më thanë ke bon deshë me një kertë telekomit. Dhe më thonë, e kom boni pa di, edhe kom shpjegu një mision tjetër. Po, kërësion një shkrim me një portal. Po, normal, po e bona edhe një kalzim penal edhe në qatë këshilën e media, veç një kom fitu një tjetër për një rasma tjetër, besoj edhe këta. Dhe më thonë që nuk kom lidhje me atë punë, po qëllimi, një herë kom menu që është pej najkuj pej mrani për najinati, kështu thjesht diçka, mirë po sinkronizimi, organizimi për çdo ditë të qitë këso lojmeve, dhe më thonë të nxerë vjam pej pleshti, aty po që është një organizim pak maj madhë, edhe shije që është koha televizion, për qash e ullë ka qenë që këtë në qojnë, dhe më dhe në hatë jam qenë që këtë punë është ma shumë ledekeja të e përshkënjë, dhe më në më bo diçka, në fakt kanë gabu shumë, sepse tashti dihet veprimet e tyne edhe të PDK-s edhe të këtë partive. Ne këna me diskutu, po fakti që AK-ja e ka Telekomin, edhe duket që gjatë saj kohë, pra, ka një punësim të njerëzve të familjarve, kjo nuk e amnistën, pra juve, duke thonë që, okej, ne kemi punësu disa njerës tonë, po edhe këta tjerët i kanë punësu. Leo, që shëko AK-ja Telekomin? Shë drejtori, pra... Qëli? Në basë marveshjes e partnerve të koalicionin, pa më varsirë se si është situata aktuale. Ja, s'ka pa më varsirë. Gjithë menagjmenti... Që shëko, kalëzëm Telekomin, unë... Që të kalëzojnë? Ka qenë Gent Begulli, njëri i AK-s, antari kryesisë AK-s, edhe është ku të shpija ka ebdërheqe, edhe është orë në konkurs të regullt një bilej PDK-s, Bedris Trefi, që o konë që aty ka përnu. Kur së është konë në Leonës kë njerë? Bordin? E pëse të kështë që bordit, është vetëm të përdojnë thonë për grutë amë. Fidel Krasniqi? Fidel Hylli, a i nuk është kështë. Fidel Hylli, në faktë, thashë Fidel Hylli është i deputet e Shqipërisë, ka qenë. Fidel Krasniqi, po ashtu i afert me AK-n. Prit, gruja jam, ka konkuru në kohë të isa më stafës, e kom shpjegu edhe një herë. Po, ju kom dëgju, në faktë. Edhe ka fitu një konkurs, sepse pashkan qenë do anglesë që po i përqel kanë këto konkurse, pashkan fitu që aty. Bile, une me hezitimin tam i kom thonë, mos shko se une ku e në kongë të atjetë në pushtet Berat, une si të meqene, kom morë si s'ko vend për një dhe si du të më kongë këta, edhe se kom luodhë kërkon për... A din jo, unë e si jam pune, dhe më thonë, unë këmë mujtë më bo deputet, po në punë kur njëtë, si shë a mujtë më inat
në shtrije, në atë koalicion që u konaj. Edhe i kom thonë, mirë, kjo pas ka fitu. Pastaj, o do është o përsërit prapë konkursi, edhe ka fitu edhe njerë, ta shënë bërë. Po kjo nuk do të thëtë që i ka met aleonsë, qësh është aleonsë kjo? Po vetëm si, është faktët i bërishamës, nuk përbësej që ka arsyje ose me kundështu një fakt vërtet që është, që në basë marveshës koalicionit, jëndo edhe këto resore, për të kreja kam bërë të koha. A kiti shka kështu ma praktikisht, a vishë pëthunë, se këtu vishë du të me të apështetë, dhe që është me thonë është marveshë, bësë është marveshë e asë kur gjonë, se në bërë të i ki ta në partitë. Edhe paske për cilat e misionin që atë Osman Ledekej, që nësje për mensha. Qa i ka shni, se pak unë i Ledekej zbënjesh. Më të më ka dhe a kejca tjerë, pra, nuk e në thjesht Ledekej. Po, vish 4.000 vish qa i ka shni. Po, që ka qenë rasti pa precedent, fakt. Po, këna me diskutu për kretë të raste. Po, jënë do takës. Zëti Berisha, po dhëtë, pra, pëndijet i rritum me shkrimit, që si mas ti jenë fushat për punësimet e njerëzve antarëve të familjeve të afert me partit në pushtet. Do të kisha kuptu i rritimin, po që se ato lojme këshën qenë pavërteta. Ndëri sa nuk e di që është demantun do njëni për aty në punësime, apo jo? Në thonë, gjitha që ndrojnë. Po, në në faqë aty, janë të punësime, po, me... Janë të vërteta, dhe më thonë, pëse mu i rritu prej një lojme të vërtet, po të regot një vërtet. Okej. Tash, këshën qenë vetëm këto disa punësime, do të ishte, si më thonë, në shtadhe e kish bajt telekomit dhe ridikun, po ka pasë e vërtet është, ka pasë edhe para juve. Po tashti një e keqe e ma parshme, nuk e arsye tërë një të keqe të ma të tjeshme, edhe vazhdimin asoj të keqe. Për më tepër, veç me marë si shembul kështu, për me tregu dheri ku ka shku, dhe më thonë, që me ndunia me këto punësime, ose me këto zhvatin e shtetit, na e kemi numrin e dëshmorve. Është rritë numri dëshmorve në vitin 2017-2018. Në thonë, vitin 2017-2018, ka njerës që kanë ratë dëshmorë. Është rritë numri dëshmorë. Po që ka ka lidhje me telefonit dëshmorë? Jo, ka lidhje se që është rritë... A të e kitë e fenomeni? Që është bërë, po të fenomeni, saktë. Në më thonë, ka të bëjmë me zhvatjet të shtetit. Tash, edhe në parim, po këthemi prap të punësimet në telekom edhe në institucionet tjera. Në parim, nuk ishtë dasht me gjyku pëse filoni është i biri dikuj ose e nipi dikuj. Po, sigur të ishte situata ku konkursin i me ka relevant. Po është kjo argumenti që përdorin me të drejt, që veç pëse është të zonë biri një politikani, asë ka drejt më punësuaj. Po shtrot pytja ku pëqëllojnë bashkrejt fmi të politikanve, ose familjarët e politikanve, që pëmujnë me gjithë vetëm poste në institucione publike, dhe më thonë me marë pare publike. Bile patëm edhe një rast që shëlezovan media ke një deputet e AK-s, ta për një familjarë vetën që 20 vjetë s'ka punu. Dhe dhe 20 vjetë një njeri nuk gjanë, vërën punën, trekë punës. Kështë deklarata e zonjës Dunika Kadaj që pas raportimit se bashkëshorët i saj është punësu në telekom. Tash, nëse 20 vjetë nuk gjanë punë në trekë të punës, në tregun privat, edhe ma në fund për hynë në institucione publike, aty nuk jemi të folë për dikën që nështë adhe e ka meritu. Aty jemi të folë për dikën që kjeshtë peshfrydzën është keshë përdorim i pozitës publike. Kjo është vej për penale me lishë, dhe më thonë, këtu s'kemi të bojmë, hajtë se përbojnë krejtë. Tashti, a mujmë ju fajsu vetëm juve, ndoshta ju, se kanë bëhë dhe tjerë para juve. Po, prokuroria ka fajnë kërësorë këtu, se kjo vej për penale, dhe më thonë, do të me i hetu. Arsujetim nuk mundet me u thonë si arsujetim që kanë bëhë tjertë, po bojmë edhe na, se kanë bëhë tjertë ma shumë, na pakina të bëhë, se do t'alo ma shumë. Ok, Berat, fushat, raportime normalet medjave, përpjekje AK-s, përmiratu gjithantarët e familjes pas sa vjetëve në opozit, që shpëshe? Ja, kja nuk është fushat, edhe para se me qenë AK-e janë në qeveri, e gjithë Kosova ka full për dajën e Adem Grabovcit, për curën në Qekeuke. Pra medjat kanë raportu në mjërë konstante për familjarët e pushtetarëve që kanë konkuru, ma kjo klisheja me konkuru, për aferës prënto, na dim kemi qesh me tragedin tonë, në fakt. Kemi qesh me fatin tonë të keq, edhe i kemi talë mënyrën se si i thujnë konkurimit, konkurim, edhe prokurorët ju në punësu në kësi forme. Përse që AK-ja nuk duhet, asë nuk ka vend AK-ja, me thonë që kemi bëtë një gjëti ndajnesh, se mediat kanë raportu në kontinuitet edhe ndajtjirve. Kanë raportu, po sa që është për nismen. Nisma ma është konstant në epicender të
kritikave të medjave, sepse bile tash po thuhet edhe kjo, ai zotimi i nismës që do ta punsojmë çdo një familje, një antar të punsuar, ata kanë pas poget për antar të nismës, jo për krejt Kosovën. Kështu që tash erdhen në pa Muharrem Nitaj, edhe erdhen në pa Donika Koda. Kështu që Akeja këtu nuk do të mi përjetu si sulme ndaj Akes, vetë si Ake. Pra këto janë një raportim normali medjave gjatë gjithë kësaj dekade, ku do që kanë mujtë. Dikush nuk ka raportu ma shumë anena, dikush ka raportu, për parimisht nuk menoj që ka metë në i parti, kënë raportu në fakt shumë për vetëvendosje në komunën e Prishtinës. Pra ata 300 veta militante vetëvendosjes, Në 7 gjysë në kanë qunë e herë, pra kanë thonë që i këpër raportoni, listë dhe aja u konë, si më thonë, e bo, e zezë, mi të barë, që shënë punësu. Bele onë në atë kohë thesha, një mes ka pas përgjime telefonave, se dhe ju qështu sikur doja e Adem Grabovë si këne i në punë. Që pak dëllën disa përgjime po, për ndërmarjes publike. Absolutisht, kjo nuk e amnistën kur qysh as aken edhe i rysh i fundit, se onë me nëjë që për momentin, që tash kesh kalizë edhe dërheqin e Fidelit, Krasniqit, një antar i bordit, i Akes Bek ka qenë, edhe... E kur paska e për dërheqin? Sëtë. Po që tre mujtë detaj është... Po dhe, po që ka dhonë, abë dinë edhe po thëtë për akuzën... Qështë si kur më dhonë në dërheqin, sëtë për i policisë si jëmë që para pas më dhjeta, që shë kemë? E vërtit, po tash kjo po thëtë si kërkes morale, drejtuar ish kolegëve të mi dhe si ish antar i bordit dhe me i mirë i vlerësuar nga vendorët dhe ndërkombëtarët dhe ashtë dërheqen nga pozita. Herët, pas në ndonjë akuze, kur parë se gjerë nuk po levizin vijin e duhur. Qasja komplet jo profesionale dhe posu thuj se shumicës e antarëve të bordit, po humbe dhe më shumë të ruan e tyre edhe pse mendoj ende që ndonjëri aty mund tjetë tepër profesional. Akti më njërzur tani që po mund të bej, ndaj telekomit është dërheqja, mos i merë një qafë 2300 dhe 2600, familjet e vendit, si do qoftë, pra që pëndodhin që postel nga rkohët, që thojnë atë devën e lkura e leprit e rëzën, se aja o kone nga rku me qatë shumë, bile sëtë në thash, njoni për më shkullin sash, tha, mos pinë shumë ploqa. Pra, për të kënë, një kronologi, unë e absolutisht jam i bindën, që nëse, edhe jo nëse, është qështje ditë shkurë, do të shambët edhe si korporat ma profitabilja, përgjithsin kryesore këtu e ka PDK-ja. Adin, ti marëm gjerat shtruar. Pra, kontrata... Për i vërtetës dhjetë që është raportu gjërësit media edhe rasti kur djali e Adem Grabovë si kështë e marë një tender, gëgjat të madhë, në PDK. Pra, morë njëva që ka marë që tashte më, kur me që të burë dinëri kështë marë diqka, diku shumë tha, po tashtë pëdu mu shu fort, kështë marë dikon për reklama, dika që tashte. Po, atë, si më donë, perspektiven PDK-s ja ka shkatru PDK-ja me zëmë bojlin. Aty nuk ka asë një dilim. Punësimet një men janë mënyra që shbohet është i rrituse. Pra, ka 3-4 antarët familjes e posa qërështë deputetve të tëne, është i rrituse. Po, si korporate ka shkatru PDK-ja me zëmë bojlin, e unë mënoj që edhe OK-ja është e ofert me zëmë bojlin. Sepse më do është Ramush Haradinaj, unë e kom shkru, kër e kom vizit të aj që e ka shkatru PDK-n të Blerim Devulli, nuk po ma mush syni në Ramush që pëdo menol, që pëdo menol Blerim Devullin, i cili tash i ka letrat në gjyqë dhe gjitha tjirat. Po, kjo pra po thamë, nuk e am një stën tash këtë i ryshin e fundit. Oke, ja, du të me reflektu... A bërë në bishë një spjegim, se pak ma qele. Dhe gjëmë, une në familje tame, sepse dhonë një makuzu tash me një kerë, dhe më thonë që ajo është rane kullume, si kom bon deshja, une me i kerë telekomit, Allah. Dhe më thonë, pej, kom qenë Hollandë, edhe o raportu këtu që një ditë të bukur në bjeshkët e Dugagjinit, të në dokumentari një sahat që shkombonë në ndeshë e pakon këtu ishë. Dhe më thonë, kjo rranë e kullume dhe i kom morë mosat. Po leja këmë. Qërë beratë, une jëmë djali ambërishë dhe na jemi 7 antarë familjës. Po. Baba jam, pës burgjeve i plagosën dhe më stratajnë luft e kështu, kur njët vetë s'ka ponu. Që ju ka më huë drejta pej sistemit Jugoslavisë. Kër ju kanë përnu bobat që ty në moralshme, që bëshesin men, a i s'ka përnu kur se kun i përjashtum. Nona ka përnu pak edhe dedi kur, kur kanë ebë, që do shqiptarët më ebë, ose i kanë përjashtu për i këtë institucion, se kun institucion, kun i korporatës, di shka e kanë qitë i pune, edhe s'kemi përnu kur. Për i mas lufte, asë një antar i familjes temë,
Unë e kom punu në policinë një 2 vjet, jam prish me një rësë, më kanë qitë pej punë në rësë, tani bashkë me shqiptare, me qësi. Asni antar i familjes ta mi kontë për e ashtun, pej mas lufte, bile edhe s'jo manku, kur se më do kë normal, se s'jem në më pështet, la, në ashtë as duhet në më bënu, edhe kom pa morë qështu. Edhe ta shtë i vjen puna, një mutër e jam, ja? Që ajo e ka shpinë e vetë, dhe është e martu me vlotë e burri vetë, dhe ata e organizojnë jetën vetë, din, mirë poni nuk thëmë që se kom mutër, Vesa Berisha, edhe rezulton që ajo hinë punë të lekom. Edhe ta shtë e kobo kja meti. Tani e këshyrim. Unë e pas tani mutër, Vesa Berishën, Muarrem Nita pas ka një djallë, deputet, Dënika pas ka burrin, Teuta e pas ka një djallë. Dhe më thonë, del 1, 2, 3, 4, 5 vetë, e pas këmë ka i dikën të afer. Unë e qëtu, e kom një listë, pe që aty në 1200-ve, kur jëmë pranu, LDK, PDK, 2009-2010, i kom zërë vishë një 300. Se cili pe që aty në 300-ve, e ko kalzimin i kujna është, me ndikim të kujna, të zaki kujna, vloj kujna, bajanaki kujna, tërpore kujna, që të i kom. A mund të në thonë nëj emën, në vjen marë, për cilë njës përbohet fjallë, për shkak se... Po që të i kom bre burë kajtë, po në vjen marë, të ashtë se unë nuk jëmë prish kajtë, nuk jëmë bo, halon nuk jëmë bo, si kur këta politikanë që shënë, që shprejtojnë ishë, më aporë hajtë përmeni emnin, pa kur gjojqë. Që e ku i kom që të, për shamë Lagin dhe Leo, që shetë men e shetë moral, si më shqit LDK e moral, është krim. Do më thonë, është krim, si kur me shkel kushtetutën është. Për shamë Naser Ugova më të shqit moral, e s'ka gjo më amore. Ose kjo Hikmeta, Kimeta, që shamu me kjo amni kjo LDK. Mëse ofendoni. Jo, s'pe ofendoj, për qashtu është. Do më thonë, qita njerës, sot, në shesin moral një vektu, 1300 i kanë shti, për mësmi përmena dhe tjertë, që tu i kam, edhe i pa Beroti, edhe t'lut, në vishë konfirmu, se vlau e qika, e shiku, e tana përmena që tu, edhe t'ashtë, jo, ardhë puna, i pashkem shti të kjo në njështë. Shri me sanë, këto jënë këjtë sakë. Nuk mjaftën fakti që... Vish edhe njëherë, del diku shëtë menë, këjtë kemi qitë. Por njëherë vish me lonë se pëm vjenë marë. Se këta në fundë funit, bëva ki familjarët e tyne nuk kanë fajë. E nuk kush jëmë une, më që u edhe mi dhënu, sonë, të tonë ata familjarë. Po që ta si përshesin menë, që po paguinë media e qësi, se sot është kolaj, qëre, vishë që tu një mesajë shkruj. I thëmë, kalëzom një Lahile Leonard Kërqukur, që tu, 700 mesajë ashtë ashtë vinë, mësë besofsh, vishë e përvojë e të kalëzaj. Edhe gjithë shka për dihet që tu, Leonard, nuk e kom për ty. Po është ka bohët që tha ti është bo kja meti të ashtë. Po 1200 vetë, me 200 e najmë i kon njerës të përjashtu mbre, përjashtu për i gjithë shkofi. Jo, s'mun është me thonë... Mirë, kalëzëm qështë që mi kontë përjashtu më pra. Qëtë kalëzëj, për shemull, hina e këqyra deklaratën e pasuris tonën personale, edhe në bas të asaj që e pash, po flasë për vitin e 2018, nësë zga bëjke, kemë dikun 60.000 euro në vetë, që janë tyra prej institucionët publike, pare publike është. E që është e kënë bërë, kalëzëm? Po e kënë deklarat që në t'hinë shikust, e kanë publike është, mujnë me hinë. Po publike, unë e shëmë të në shëmë. Po sakë, po mështu i nga të përjashtu. Unë e deputet o djollë. 60.000 euro në përvedim, nuk e përjashtim. Ego, tash, përjashtim. A u përjashtim 60.000 euro në vetë. Unë e deputet e kom rogën e modhe. Mirë, ti e deputet e ki rogën. Po shumë që apunën, e ka deklarume. Po dhe? Po, unë thash, pare publike. Besa dhe biznis privat, niko? 3.000 euro kemë për biznisit privat. Po dhe, po, ta shkrahasohet 3.000 euro privat me 60.000 publike. Do më thonë, qërë është farë diskrepojnë, 3.000 euro privat, 60.000 publike në vetë, thuj, që me në nëjkush si mu i morë. Në vetë e thash, ja, në vetë e thash. Ja, shumë jem korekt në këto. Në vetë e thash. Do më thonë, vetë që të krahasim bëne. Nuk mund është me thonë jemi përjashtum, me 60.000 euro të hyra në vetë, me një vend ku 6.000 euro jenë të hyrat mesatare në vetë. Apo kuptojnë? Nëse ki 10 fishin e tyra mesatare, së mund është me thonë këm qeni përjashtum, edhe sëmë në ardita, të shërëm pak se ti më shkof shikos diturë, për i tjerë, gruja jam, punën në kek, nuk e kom pashtin ju në kek më punu, punën ka herë,
Po mirë da, është kompani publike, pare publike. Po dhe puna o publike, para. Problemi është që qush po ndodhë, që po dalin krejt gjeni kur po punësojnë në institucione publike, kur po punojnë sektor privat, ose sun po gjojnë pun, ose i marrin 3.000 euro në vjetë. Po nuk jenë pak mërë 3.000 euro? Po sakde, në vjetë, 300 euro në mujtë. Po për tjerë, kjo gruja jam, nuk e di që ka shkru aty publike, shpublike, për nënë me bovë dë vetë, au ditë konto. Mirë dhe? Për nënë që të beni organizot me këtë feriden që për mërë këso farë një dë, ka apë mësim në shkolla Amerikone, në këse farësanë, plus për nënë aty, plus e në bërë, apo kuptonë? E këtë to kanë shpjegim, vishë mësë më nënë me bovë që dëqësh, qëshu... Unë nuk për thëmë të paspjegushme, s'pe lypi prejardin, aty shkrujke prejardin. Po i shkru, prejardin është fonde publike. Bashkëshortja juj është aty ku është, pra kërkush nuk e kontestën përgatitin e saj profesionale. Sa këm po, nuk është që e kontestu. Po dhe i sa është në kryet një bordit, një ndërmarrjes publike dhe bashkëshorti saj është deputet, normalisht se këto pyetje të opinionit janë legjitime. Në rregull, veç mos më bë mjegull, se unë çka ku jam këtu për çka dush, më pas edhe ndaj sa ta shpjegoj. Ju në çush ngjarje, po ti mbjon, po ti mirë policia i ka raport. Është në dispozicion të shoqes juaj. Më thosë antarë do. Kam lidhje, a e din ti se unë punoj në Telekom atje? Po mirë dhe mund është me thonë e di ose se di. Pak të në me nëjë konfirmua, është shashtu a i. E ko nëjë ke rashko, apo shka më interesën mua e punë fundëpunit. E ja, është kërësurja është që në s'kom bon... Kërësurja është që në s'kom bon deshe me atë kërë. Edhe që kjo rranë e kullumë. Po jo, me ato mirën në gjithë, unë ato e thoa e, edhe nuk për të thëmë. Dhe më thosë, po thëmë ti këtë që në shumë. Që shumë py E që është ajo më në përgjës, ta është në deputet. A ka qenë bashkëshortja... Po është spjegimi më që e që e profesorë, e prit, pra është nuk above se ta është një shkerojmë krejtë. Që e ku e ki, pra krejtë spjegimin për shkerojmë. Tregojnë asë unë tashtë të emision se lirizaj. Jo, për unë e shumë, këj ki raportit e policis, këj kërë të këka aksidentu para 3 vjetë. Po, që ku i ki krejtë qëto, me raporte policore, me krejtë, edhe tashtë e kanë bo që e pas në aksidenturën, që unë asë nuk vëziti, edhe tjetra, unë e kom kërë e bëllë më shkunë djeshë, hitë s'kom problem më morë kërë e telekomet. Qështë nuk o bo, nuk o bo, hitë aksident kërëja? Qëtashtë? O, burë, që më dhumë për 3 vite, pikë. Ju më shka bo hitë aksident, e ma shpokti unë kom bo. Po kjo tendencë e ligë. Oke, kjo ka që një shkrim në një për i portale. Jo një shkrim, po një dokumentar i ritransmetum një 15 herë në këtë vë, e këtë portale ti një shkru për ta. Regull. Pro, thatë që qështin e këni që edhe në këshilët media, edhe në KPM, edhe në gjyq, e sarumë bëse i punën në kërë. A jenë regull me qëta? Zëti Berisha, pro, në një mënyrë ju po pranëni, fakti që s'kini pas, pra, si a kë mundësi për më punësu, e kini shfrizu qenit pështet për më punësu njërës të juj. Paka shumë logika e deklaratës tuj hyrjës në emision, ke kjo? Logika deklaratës ta më kjo. Ken 5 deputet që pas kanë ndiku në farforme me punësu ka një njërë, e kemi të bojnë me 1200 tjerë, që s'pi përmenë kërkush, edhe tjetëra është njërës të akës kërkush nuk mundet me ndalu për më punësu edhe ata dikun. Jënë kontë për jashtum, tash t'ju ka ardhë mundësia, e kemi një kërëministë, e kemi një dy ministri që aty e kemi pak pushtet, edhe... Ju ka ardhë mundësia për më punësu, apo ju ka ardhë mundësia se tash konkurset jenë ma drejta edhe për njërës të akës? Ma drejta, besoj që jenë ma drejta. Ti që ta njerëzmi, po, ishen që nuk janë asë që në budal, për në qika e djemë tri aktivista që në morë me politikë, që kanë intelekt, që janë zëtë me kryqat mund, edhe bëhet fjallë me morë ka i rogë 300-400 euro që aty, edhe na nuk i këqyrim aty ku bëhet domi, nuk për këqyrim asë mire me atë punë, po ju kemi gjujtë më morë me qëta. Ja, aty bëhet domi, për shak se PTK-ja është një kompani në krizë, Pra e thonë me edhe për i menagjmentit, edhe për i bordit, edhe për i qeverisë, në krizë dhe në kohën e krizës, yrësh punsohen gjithë ta njës. 200 vetë, bre. 200, baje gjithë. 200, të më konë pej 3.000 vetë. Pra, e kërani mundet me nga bo një farë logarije, se sa të kushtën edhe nuk është përtejtë që jenë ka 300 euro, po jenë edhe 700 euro dhe 800 euro. Në Telekom përpërnoj kanë 2.000 e diqka. Tashti, aty për delë kanë në pensjon, që shma kalzun mu, që unë e zdi gjonas, që shkën e po. Ju, dolin pensjon këta që në vjetër, kryesisht jenë të letëkes, që si të leqve. Dolin ata, tash qaj numër,
Qësh më thanë mu nuk po leviz, ka që mu mbi nga rku, po po zavendsoj kanë që ata me do dje me qika treja edhe këta që ditërësht të kënë tale unëzve. Bërë, 200 vetë, dhe të thëtë, pro... Jo, në mendoj që këta kanë veç një, demek nëse AK-ja e ullheq telekumin, edhe ka ta zonë Fideli, se stash reagoj bordi, tash për Fidelin, po thotë bordi që nuk ka dhonë është dërheqe për rësiju morale, po ka dhonë se së është pranu, pas ka dosh mu zjedh kryeshef dikun edhe e ka humb... Kryeshef i telekumit. Kryeshef i telekumit edhe për arsiu, pra, jo për arsiu morale, për arsiu personale. Si dhe qoftë? La moralen, po. Ideja, unë me ndëj, AK-ja mundë me pas këtë listat edhe njerëzve kush punën, po AK-ja është mirë mi qitë pi pune që ata që punojnë edhe që e kanë bingarku për të kënë, kush dhe qoftë kryeshefi, kush dhe qoftë bordi, sepse kur e merë me udhesh një kompani, ti nuk thush pe balancojmë edhe pak na, po kryeshefi ose kush do qoftë e ban një politik të poster edhe thë që telekomit i duhen 1000 veta, ose psa i ko ip, këta zomi ka 4-500 veta, edhe që ta që e kanë rënu, sepse në dregjova Valdrinin që ta është Lukën, tha me 14 milion humbjo ka punën për momentin telekomi. Ministri i zhvillimit ekonomik. Pra, shumë kjo për 2017. Pra, humbjet janë enorme, e unë jam i bindën që numri që meritën me konë aty, nuk kom, s'ka nevoj me konë me imanë si IPK-ës, si më thonë, veç këshyre kompaninë publike, no. private, sa vete i kanë 4-500 i ka IPK-ë, në telefoni, po fulli, jo në internet, e tash, une, kur fitohë në zgjidhje të bekë, une mendoj që përgjithsia është me zgjidhë problemin, e zgjidhët problemin, jo duke u punësu ma te, pra ani, letë punësun ata që shkojnë penzion, letë, pra, kur kush s'ka, kur gjo kunder, që njerëz me punu. Mirë po, nëse e ka, nëse janë që ata listë që atoj, unë mendoj që ata nëse janë një meritorë, që duhet mi hekë për punë, duhet mi hekë për punë, që janë karanojnë fizikisht objektin, pra e jo mu shtu edhe dhe tjerë. Pra ndaj që kjo është problemi jam, se jo që janë jo per se që ko kanë djemë të marrem nita, ose dikuj tjetër. Por nëse janë që ata familjarë të tonë që atoj, le të hekën për punë kryeshefi, le të atoj ne kam një vizion. Po, vizion jam është që kjo. Po du me pështu. Po du me pështu. Du të mi hekë, edhe du të më thonë, pa nëse që ka thonë Churchill e ka një thonë një luftë dytë botënore, të që unë një përmëtej lëtë gjakë dhe djerës para fillimit luftës dytë botënore. Kur gjë tjetë dhe thëtë në këtë mandatë nësi përmëtej. Kur dhe qoftë kryshef? Qa që ka mujtë më bo? Qa që ka mujtë më bo? Lëtë djerës dhe gjakë. Kur dhe që është konë kryshefi për të kësë? Edhe që këtë qeveri, o duft me zgjidhë problemin, jo më thonë, letë shkën të ashtë qështu, se nuk për pështuhet më. Unë menoj që mundet halo mu pështu. Unë menoj që ka shprejës halo për këto, e ju në mjërë defetiste, ko kanë qëtarit hinë dhe dëtunë që aty, dhe letë shkën treni tash, jo që ata t'jujtë, po ka rëzik me mitë, manej tonë pa punë, jo veç ata 200 qenë. Unë menoj që kë institucion, se aset shtetror duhet më pështu, po këtë duhet me pështu partit politike edhe njerëzit vendimarës duhet me morë. E qka nëse nuk pëdojnë me pështu? Se ishtë doshtë me pështu, sa ishtë doshtë me pështu? Vishë edhe njët me ta bëshë. Në këtë Kosovë po përnoj ishë një 200.000 vetë. Peshë jem në mpushtet përnojnë 200.200. Që ka që i kemë bo dam në shtetit edhe bëgjetit Kosovës. Qështu? E këmë bapo, Berat, në lësë unë ekonomisë nuk jam, unë jem politikanë burri fort. Këmë bapo i filmi herë, vdes presidenti Amerikan edhe shërbimi sekret e gjonë një kësi sozia, për disi të nxajshëm për mi kry dë punë dhe i sot të apin lojmin që ka vdek presidenti. Komedi jo kjo. Edhe murën atë agajgjinë që jesin të valinë. Edhe i thonë, qëre që tojë në problemet e Amerikës. Edhe i thotë, po këtu së të kemë problem heqë, këtu zgjevët qështu. Apo kuptonë, si kur të kishim na kritë pavarën, si kur të kishim fuqi, edhe si kur të kishim vullnet, kritë këtu sa një në thjeshta për më zilë. Po problemi është se ti je një koalicion të madhë me njerës të infiltrum gjitha partive, që është problem edhe nuk mundësh me kryu që të punë. Së mundësh se ozërë. Edhe postën, me 2-3 hipoteza, vish më doshtë, akterët politikë që janë funksion e pështojnë, hish nuk ka probleme e punë. Po që ka probleme se i kem 10 deputet, e kem një kryeministër në 8 shpac, fokusi ju në është e to kësa e kufini që apo bot me Kosovë, ka për mas lujnë, të li farë lujnë është si tybe një interesën, asko o kufini asë apo bot, për duhet një kryu interesat e veta. Po që e kësha përpozu në kryeministrit?
Hajde, të korë një situatë që na dhe nështa prishet kërë koalicion ose po i zjedhet. Po kërë është doshë më qunë njësër me nxesë kejtë ata zavec ministra me qunë shpe. E është doshë me pështu telekomin, e është doshë me hekta, pe punë vishë me thonë shkoni të shpia, e është doshë me morë edhe 10 vendime që shinkon të mirë që jem të vujt për to, edhe me thonë tashtin dash, rëzom një dash, përshkojmë, po për mja po hojë na sot e 700 vjetë këtyne veprimet. Edhe a mushin e kësha aftu pe që të ujtë, vishë më që në menxes edhe me morë do veprime, cilat që dijen, bëtresht cilat janë, edhe me pështu këtë vanë. Se jemi ljodh, edhe pe ku jemi ljodh? Pejle dhe keje, pejpe dhe keje që i ka njerëzit të infiltrum që nuk mund është i bashko gjohë më bo kur qohën koma ta. Pse po qeveris një me ta? Po se, ta shabloni është shto, shabloni është shto. Unë jëmë patriot, jëmë që ke, edhe më duhet për bashkëpunu me 20 deputet shki. Ta shate e ndalë, në më thonë që shto është. Serb, po. Ose më duhet me PDK-n, më folë me ta, të e ditë si Sadomin e kanë bo, ose më duhet me njëgu fjalimet e një deputetit LDK-s, si ka pjesmorje edhe ka thoje për kejtë që nga kanë dohë, pe i ditë sporë, mas luftë e dhej sot që të. Cili është dhej? Po, pëllatë ka asi. Ta shabëdën më mështi më folë amna? Jo, po përshka këse... E më duhet me përdoj si këllë. Kejtë kjo kejtë. Në ndërkohë që LDK-ja është në pozitë. Pra, ju i një pushtet. Jo, në pozitë janë e gjinë e njerëzit në pushtet. Që tu, që kjo lisë që ta kalzova pëllet me njerës LDK-sa. Policia e Kosovës pëllet me njerës LDK-sa është. Gjukatat e drejtsia ose pa drejtsia pëllet me njerës LDK-set për DK-sa është. Ska institucion ku si ki njerëzit e tyne që të sabotojnë edhe që nuk jaunin asim milimetr për këtë ven, po këshurin me kry punë të veta ose ato përësit e veta me kry qëfar i morën ata. Në do qëtë situatë kemi këtë. I kësha lidhë këto me një tregim masi përmeni një film, ishin konë babë e birë, tha. Në do një shumë anekdotë. Ja, shkurt. Kë pas këtë sobës burë. Pak fukaro, ata ju shkot dikush në kanak, tha. Pak pasur një troj ju kishë lu, tha, ata mune ishin me bokë. Tha, poj, musafiri që poj ke veç pasur lëhënke, edhe për të tha, këtë është baba, gjeli jam, me bokë, haj, me bokë. E kishë mja qitë musafiri, ta i smur vesh, dy herë, tri, dikur, tha, birë, mshaj, tha, si zdo me metë heqë. Tash, po mdo këtë që, a, kë, ja, ka ardhë. Me qatë mentalitet, dhe më thonë, më shajë si zdo me mjetë kur gjë për një e vetë që shqejtë. Jo, kjo nuk është e vërtit, jo, është bile kjo shlanë hirë. Qa to e thohet, ju sa po e thohet. Jo, në thash këtë të gjë, po ti pishpinerë që vështë të sanë. Ani, klasht në rova dhe në fundë. Thohet, na jena konë të pa punë, jena konë të përjashtumë, këta kanë vjedhë, këta kanë shti njerëz në përpunë, tash neve në ka ordë rani, mi shti njerëz në përpunë, neve në ka ordë rani, besa dhe me vjellë tash për biologika njëtë. Me vjellë, këta... Qeverit e kalume kanë vjellë. Niko, jem su më unë që me kësi tjerë, mu më s'ma përmenë këtë punë, kur djenë na i kush që ka vjellë, vishë që thunë pëse ke vjellë. E nuk kemi orë në këtu për më vjellë, se për më pa vjellë, bashkë ma kollaj shkonë. Jo, pëse? Ma këllaj shkonë, po si shi morë me kush gjonë ishë, po vishë kishin vjenë. Po që ato jeni të e bo? Jo, bre, djo, që jem të e bo? Jo, jem të ta mojë që të shtetë me që ka dënë të zorit. Me shka me toks? Me toks e me shumë sanë tjera. Po toks? E pse toks? A pse për dhujime të burë? Jësë për dhujime të toks? Që e din këta, jem konë që të pitë parve që e kumë përkra dhe kumë thonë do të me shku halo matutje. Që të në që të emisja. Tha, taksën e hjekim, momentin kur Serbia na i le kamionat e tonë me madhë me hjanej. Unë thash, nuk do të me hjek, thash, po do të me shku deri në njohje, do të me eskalu situatën. Dhe të nesër, nuk do të kryeministri, tha, deri njohje. Po. E dit, mësë mëna, më mqit me një pozicion që nuk jam. Se për kundrazi, taksën e kumë shtetë prej fillimit. Problemi është që taksa është këthy në qëllim në vetë vete për mi mbulu gjitha skandalit që pëndozit. Jo, nuk është e vërtet. Vish për përshkru një që ashtu. A mirë, a hekum prajët mirë me... Jo, mërë me hekë taksën. Jo, mërë me hekë taksën. Zoti Berisha. Mësë bë skandalit. Zoti Berisha. Mësë bën... E cilat jo skandale, që për të përrazojnë. Që për të një skandale, që në fakt që i ka radhit Lumir Avdijgjiku deputet i LDK-s. O, vish, edhe Lumir i radhitën e shumë sene. Që vish për i radhiti, 53 milion të Bektelit, 52 milion falja borgjeve të ujtë, kompanive, pra, 49 milion të listave falcët të veteranve, 16 milion të rezervet shtetërorë, 10 milion të zëvëns ministrave, ishtohen edhe 14 milion të humbje të telekomit. Pra, gati 200 milion të shpërdoruar publikisht për një vit e gjysëm të panit. Pra, këto, këtë shpërdorime,
që për i lypni i ka radhit Zotë Abdigjiku. Mja radhitu ne kesh përdorimet e LDK-s prej 3% po, radhit, e kënej. Radhit një, normal. Pa di shojana. Që kjo që e logika që po thëmë, ho, pasullin me lukë, pa bukë. Se nuk o puna mirë, ata kanë botë, ashtë po bojmë edhe na. Nëse ti kjo arë në qeveri, për me bo ma mirë, dush mi nalë, për kundra zi dush mi arrestu, mi shtinë bërgë që ata që kanë bo ma herët. Jo me thonë, ata kanë bërgë, kjo ma mnistën edhe mu. Mirë, e kush të mi shtinë bërgë, ata policia? Qeveria juj. Qeveria. Po shka keni morë qeveri në burë? Mirë, e kem një ministrë. Nëse keni morë qeveri, ashtë avesh dy ministri mi morë. Ligëm, e kem një ministrë të Akërës. Akërëja i ka 5 ministri. Prej si jom une gjollë që tu në Kosovë, kalzoma një ministrë të punëve të mërëshme, të pakten profesional nuk mu i mi thonë, po që e konë njërë normal. Mësëm vetë mu, pëtë kryministrë, që pëtë kryministrë, po rëthonat politike, po kryohen që ashtu, si ti për duhet, me shqitë që logaritet që ministri punëve të mërëshme, duhet me nejtë zyre me kryministrin, informun për shdo gjollë që kanë dodhë, edhe me reagu edhe më para... Pra aktiv më konë dësane, ti nuk e posë kur, vishë në mërë minjerë. Ka posë edhe profil të lartë të ministrave të mërëshën, pra si që qenë Bajem Recepi, që në qenë kërë minister. Po bo, s'ka lidhje. Jo, jo, ka lidhje. Si minister, është e mënë politik, ka qenë profil i lartë politik, Skënder Hyseni që ka qenë ministri jashtë. A i ka shionë ka për siguri, bre, nuk është siguria, si kur i kompo... Po se se në të burë ministri në punëve të mërëshën, po shku të infrastrukturë. Po se që ajo në metë. Ajo na metë mërë na e kemë që të fëtë në kemë, që që zotin në rinë në kohë ushtrinë. Na metë që aja dhujme për gjithin matë malë. Edhe e mërëm që të të palë djekës. A te po më shtimë e kalëzë në sjele. Ja kalëzë, kalëzë sa dushë. Mu fa, mërë një burra, tha mërë një se s'pon takuin tonë, kur e rëtë puna kacisë. Ata dëgjojmë një deklarat dhonë me të kryministrit sëtë, pra në një konferencë për media, ku ka folë pikisht për këtë temë për cilën po diskutojmë në sonte. Aliança ka një besim rreth 10% të popullit të Kosovës në zgjedhjet që shkuan, tash na thonë që e kemi rreth 16% në këto hurëntime e tashme, por në qonë ndoshta as 1% s'përfaqësohet. Në qonë tani, ti siguroj këto, meni njerëz që lidhen me aliancë, nuk përfaqësohet 1%. Asë në kompani publika, asë kërkon. Mirë po, kjo nuk dhe të thëtë, pëse na kemi qenë në opozitë, dhe s'kem përfasu kërkon që me kalu në situata abuzive, ose me kesë përdorë, pra, në gjajshëm si ka ndohë dhe rejtani. Edhe kunder abuzimeve, jam kunder tyre abuzimeve, qofshin tafërën familjarët mi, qofshin zyrtarë të aleancës, jam kunder. Me gjitha dhe njës ma diskriminohëm që kanë egzistu për një vend fune, si dhe mos në sistemin publik, janë njës të akës, edhe shumë i qave tyne kanë kry shkollat mira dhe njës qëtë me punu. Vec kursenë, ju që e keni pru Kosovën këtu, që edhe one, për e kom shtirë me a shpjegue, ose me ndërhy që kryetari qeverisë nuk më rinë, me ditë ku se hinë po sot në punë, ose dikon tjetër. Po për e kom shtirë me dërmarë dhe frime, që fa do natyre qoftë për shkak të standardeve që i ka kriju Kosovë 20 vjetë. Si që a kreja për fatë keqë për e vazhdan një të ditë, jo të mirë të venit tonë, e du të ndryshon Kosovë asë bashku. Shumë i që këtyre njëshme në sistem, nuk janë të mi, edhe unë që jam polici tyre, po nuk kam kaqë hafësi dhe fruse, po e janë në zyren time, të kërtaj qeverisë dhe shifti kushosh. E do të avrëtoni që sa shke praktik, aty kanë hy njerë që kur një, s'kom një, s'kom ditë vërtaj, s'diku që aliancës s'ka ditë vërtaj. Pra, edhe kryeministri tha që takës kanë qenë të diskriminum, përshkak se duke qenë një parti në opozit, nuk ju ka ardhur ende asë njëherë njerëzve ti të punësohen. Me qenë se disa herë, Zoti Berisha përmende, pra, dy deputet, tre, sa që kanë punësu familjarët, dikush më thotë pra që jenë dy djemët e Zotit Muharrem Nitaj, njoni në PTK, tjetëri në kompaninë Pastrimi, pastaj është reja, pra nusja djallit Palekajt, ministrit juj, e tjerë. Pra jenë disa edhe tjerë, pra nuk është si e nalë thjeshtë një apo dy deputet, po pëthuj se gjitha ta që kanë pas, kanë një fuqi në akë, kanë zitu me fut dikën në punë. Simas jush, Zoti Berisha, a besën se kjo në fakt, kjo qëfar ka ndodhë me
me këto punësime e dëmton AK-n, edhe juve si një parti cila, pra, sidomos me taksën, e përmendni kryeministri që AK është rrit, pra. Po, nuk besoj se na dëmton kur gjon, kjo vish një tendencë, tu i po që të qëto vendime, kur gjatë të mëdhoja që në marë për venin, dhe më thonë edhe mbi gjitha dhe taksa, na kemi pasë ngritje edhe ta shqetsimi, oponent dhe politik, për më ta në gjitë dikun, dhe më thonë s'kan pasë shka, edhe i kanë gjithë një 5-6 familjarë që në punësu që aty njërës dhe, që bile për që ta tjetë, na pipranojmë, për në lishtë mu i më thonë, për që janë ata aleonës, atin, atin, këshim dashë, nësë më botë sinqertë, po janë pyetje një 7-8 vetë familjarë tonë, që bile edhe tretë, o fjalla se motra jam është e martu me dikun, e jeton me familjen dhe, po unë e pe marë, që për gjithësin, motra jam është, më e që mu le manifoj në qëmë një mburgë, këjtë në regullo, po ki të bëjsh as 10 s'ta kalon, që kjo, që kjo me ndikim. Po jënë në pytjen për kraja e poplit, jënë sëndoshet, po kalzojnë që jemi në regull. Edhe kjo është besoj që... A më përbësej që sëndoshet bëjkë nuk jenë për qëto, nëse ko rritja okeja për sëndoshet, është qëndrimi rrëth toksis edhe dialogu të kryeministit Aradinaj. Këtë fjolla anë dëmëton kjo punë. Paj, nuk e besoj që kjo ju e pojena juve, punësimi. Edhe sa për ilustrim bëk, jo, që t'jovë, nëse zgaboj para 2-3 dite, ishte lojme edhe për BÇK, ku dhonë rrithot që diçka ishte. Pra, kështë një mbules edhe në këtë aspekt. Pra, ishin, jo, ishin dy ndërhyrje. Dy ndërhyrje në BÇK, nëse zgaboj burri, Evgenisa, diçka qështu, isoj deputetës. Pra, po du me ta shnush si deputeti AK-s, që mediat nuk kanë kundër AK-s. Mirë po është vazhdimisht lajmë, nëse një deputet i punësën dy, në afat ka shkurt, sigurisht që rritët alarmi, apo kuptën, rritët alarmi dhe thush, qka o bo, abudin, se une, një me, një dy qysh kërë ju kanë punësu ka pak dhe veteran, abudin, që i kanë rahatu dhe sene, nuk o logike mire korporatës me bo qasi favorizime, po nëse nuk onë i farpozite dikun, rëjtora, diqka në PTK, një me dhe javlin me bo ka pak militant partis të qasoj lëmije. Mirë po, nëse reja polit, ose vlozët e tik, nuk i naty full për rastë socialit AK-s, i naty full pak për një profil këta që kanë, përdojnë me bo pak ma shumë. Pra, ju ata që s'kanë të AK-s që votojnë dikush në rekt keqë AK-n, që u metë papunë, po është dikush që është që aty edhe thëtë tira aty edhe familje. Bera, që vish një shambull të marë. Mu, jem konë kuvend një ditë edhe më ka thirë në telefon një djollë, ta shtu menu që unë e një me më manin, fërë që ka bëhet në telekom, tha, Bek, tha, a je Bek, po, ha, tha, unë jem pej telekomi, tha, shpo, unë kështë me pagu telefonin, tha, a e ki motër ti me emen, po jo motërën ta me vesën, po me emen tjetër një, a motëra jote? Po shio, bre, s'ka më në e konë vitorën, visorën, vesën, nuk ka kja. Ani tha se nuk përshkën punë, tha, dhe për në bërë probleme aty, po thotë, jëmë motëra e Bek Berisht, edhe, jo, thash, nuk kam motër ashtë. A di shpja për me në emnin, për që ja di dhe emnin. E nëllë a telefonin, tu menu që aty në parlament, po thash, ajo si ka thonë e konë blo Bek Berishtën, pëse si një majën, ati që ku me ditë, e thira ato, thash, një gëmë mu e të rekomë, thash, më zga bëmë ngutë që atë qikën. Apo din, jabona që ato, unë e tash asë nuk di kush është ajo, apo kuptonë, po jabona një njërë, që e ku më bo kesh, po jabona, ati ma që ka thonë e ku më vladho, në mu e të rajtë, jabona një njërë. E nuk jenë të nasane që duhet mi morë veçar mitësore, me para gjukime, me mole rajashtu, rajashtu, mediat pëtë e projnë ka pak. Be, kush e përgjithsi, nëse 3.000 veta jesin pa punë shumë shpejt, nëse bankrëtën. Pra, kujna i shkon fatura, në fund fatura, nuk kam nevoj mu justifiku se sa kom folën e për PDK-n dhe PTK-n, po besoj që s'ka folë kërkush qatë shumë, dhe zana fila problemit është qatje, e krizës. Po tash, nuk mundet AK-ja, është gabim strategjik, përvesh tjerash, është gabim strategjik me balansu, si më thonë, për një 200 veta, me monë fund komplet faturën e kesh përdërimeve që jënë bënë për të kërë. Kalumen që jënë shumë matë më dhoja. Ta shju që ka përdëne, dhe me këmena dhe ne pak, po dhe pak, ju përdërimeve të shumë pak. Që që ka mujë më bëna? Një kontratë, zë më bëjdet, aje nuk duhet më vazhdu, duhet më shput, edhe këto gjona duhet më normalisë. Po spëndodha jo, bërë. Spëndodha jo me zë më bëjdet. Ta shë dëshirën, o nuk e komu në këjtë Kosova, nuk o jemi, o vlosë vjetën e dhe njërësirë. Dëshirën e komë me këshputë, se për i me është e pa drejtë. Edhe nuk këmë pas një hëri që shko në e punë, po për i me ishë si ushuiza. E kapë në telekom për mja morë kajtë... Si më të qëllë një shqitorën, shqitorën tonë. Po, në shqitorën tonë edhe me ti morë kajtë... Edhe ti e vlinë mollin e vishëshet. Vishëshet. Edhe jëmë për mos me vazhdua ato
me nalë edhe tash na publikisht për folim edhe na dëgjon dikush edhe i shkon mirë kur të vjen puna për me marrë vendim se këto gjona nuk bëhen më shërë berat. Ja. Këto dihen edhe që aty muj me ditë sa. E kemi, se me qemi të puna e kontratës, bordi sa një reagim dhe i ministrit Luka, ndër tjera shë përmeni që edhe kanë bo një ekip i cilë jeshtu e negociu kontratën me Zë Mobile-in. Unë nuk di çfarë negocimi ka këtu përveç nëse janë të dashur me ja vazhdu. Se kontrata ka me përfunduar korrekt këtij viti. Kto e dim sigurt se e kemi pa kontratën, e kemi pa licencën e Telekomit, përfundon në korrekt të viti 2019. Në një për emisione. E kemi diskutuar. Nuk e di pse do të bordi në të mëlu komision për negocim nëse ai nuk qenë ka për me ja vazhdu kontratën. Domethënë, me fjalë tjera këtu është u diskutu çysh me u vazhdu ajo kontratë. Tash dëshira jote mund të jetë personale. Na po flasim për qëndrimin e bordit, bordi cili o përzgjedh prej kësaj qeverie. Dhe më thonë, që kjo qeverie ka zgjedh qatë bord, nëse s'ka kompetenca dhe ingerenca, mbi qatë bord, atëre kush ka. Ok, ta dëgjojmë edhe një kronik tjetër, që fletë në fakt që për punësime edhe të partive tjera në për institucione publike. Sigurisht, kjo nuk është një liste plot, po është paka shumë që të regonë gjendjen se gjithë janë përfshim në këtë situatë. Posta e Telekomi Kosovës tashmë shëndruar në adresë të punësimeve për shumë këndë, por si duket ndër kushtet më të rëndësishme është të jesh familjar ose i afër me ndonjë politikani. Ky kriter, edhe pse jo i shkruar, funksionon në Kosovë. Në deklarimet e Agjencisë kundër korrupsion, si i punësuar në këtë ndërmarje publike, është bashkëshorti deputetës së LDK-s Hykmete Bajrami. Të punësuar në këtë institucion, gruan e ka dhe kolegu i saj, Arben Gashi. Por jo vetëm Lidhja Demokratike Kosovës ka punësuar të afërmit. Shilltari Kadri Veselit, Bleran Stavileci dhe deputeti i PDK-s Bekim Haxhiu kanë bashkëshortet e punësuara në këtë institucion tashmë të mbi populluar. As nisma socialdemokrate nuk shëndroj krejt jashtë këtij avazi të punësimeve. Edhe ne si parti opozitare. Deputeti i kësaj partie, Haxhi Shala, prej kohësh ka të punësuar grua në PTK. Kurse universitetet publike tashmë janë familiarizuar me familjarë të zyrtarëve publik. Zonja e parë e shtetit, Lumnia Thaçi, është profesoresh në Universitetin Isa Boletini në Mitrovicë. Në universitet punon edhe bashkëshortja e deputetit të vetëvendosjes, Glau Konjufca. Hajdar Beqa, Adem Grabovci, bashkëshortet, ka kohë që i kam punësuar në ndërmarjen Iber Lepenc. Kurse një vend punën në korporatën energetike të Kosovës, ishte ruajtur edhe për gruanën deputetit të AK-s Beg Berisha. E shoqja e Berishës ka pagë vjetore 20.640 euro. Pak të lartë, merë edhe ish sekretari i AK-s Valjon Tolaj, i cili është në kryet të AKP-s. Një pyetje për gjithë fakt, kush besoni që ka hisën më të madhën të fajit në këtë histori që tash duket që u bë pjesë e pandashme e çdo partije politike që e merr pushtetin? E kuran Berat. Pa tjetër, po unë nuk është sekret qaj që ka nejtë mas shumë ti në pushtet, qaj e ka përgjithsinë më të madhën. Kush ka nejtë? PDK-ja si bërë. PDK-ja veç 4 vjetës ka nejtë, 2004-2007. Prej 2001-ës, është në pushtet PDK-ja, në njërë konsekutive, duke pas kryeministrin 2001-2004 Bajram Recepin, pas taj prezidenti Thaçi, edhe zoti Veseli, edhe Thaçi në dy pozitat kryesore, një onikur parlamentarit jetë prezidenti vendit. Dhe nuk ka metodologjin, shkollën e nepotizmit në sferën publike, e ka sjell PDK-ja. Nuk ka asë këtë kur pas sekreti. I kemi ndëgju edhe në aferën prënto, dhe gjithandej mënyrën si që shënë kryu këtë punë. Tash, Adem Grabovci nuk ka zhduk për skenës politike, mirë pa e ka qenë një farë organizatori i kësaj mënyre të punësimit. Po jo vështë për këto, për dëkeja, po mënej, tash, jo vështë për të qijat, edhe nëse u bodi qka e mirë, më se u konë për shtetë mujna më thonë, apëtin, si më thonë, hajde, kërë shpallë pavarësia kanë qëllu që aty, se nështë ta kishë mujtë në shku pak ma keqë. Mirë po, në bazë disponimit qytetarve, unë besaj që shumisa kanë vrejtë në njërën, që është qeverisë dhe ishtë ashte. Po, për DK-ja, normal, pa përjashtim, bile nëse e këqyrëm,
kanë bërë edhe kësi lloj nepotizmi, ose të them, nuk është domosdoshmë nepotizëm, se fjala nepotizëm pe latinishtës, me sa di rrjedh, këta në Vatikan aty, këta priftat, ose si quhen, me qenë se fëmijë s'kanë pas, i kanë punësu dëbite motrave. Okay. Do më thonë fëmijë të motrave, nipat. Nepote, po dhe se... Nepote, prej asoj ka nipit, po. Këtu kemi, jo vesh nipat, i kemi dëbite, dëbijat, po, kusherit, mandej, mandej edhe votust. Do më thonë, kjo është shëndru në një mision klientelist, ku këmbehet në pik ditës, edhe është bo totalisht normale, vota me një post ose me një rritje pagave. Pagave. E patëm së fundi edhe greven e kësaj sindikatës sarsimit, e cila u po dole në media fotografit që në vitin 2017 gjatë fushatës jënë ullë. Kadri Veseli dhe Ramush Haradinaj kanë nënshkru memorandum mirë kuptimi për me i rritë ato paga. Në këmbim dë votës. Dhe më thonë, ajo është ilegale. Mirë po këto bëhet. Edhe deputeti vete pranoj, që është tragjike, dhe më thonë në emision, me thonë që po vëlla për një punëtor të telekomit që shkën punën, ku më thonë, mëse ngusë njësë o motra jenë. Dhe më thonë, qaqë normale o bo kjo fare keqe, sa që normale dhe rinja, edhe populata këti veni nuk ka faj pëse këqyr me ikë. Se i pret vizat edhe me ikë për këti veni. Kemi në fundet e kemi ato, po të i punësu militant partijak, ose edhe familjarë. Po dhe kërë ka po sukses, qëre, është i vetëmi subjekt politik. Me mbojt votën, apo pse votë kjo? I vetëmi subjekt politik që ka përfitu për një men, politikisht, financiarisht po se po, sepse po flasin për njerëz shumë posën, për krerët e shtetit, po flasin për njerëz ultrat posën. Pra nuk po flasim për, që ka thonë Gjavit Haliti, Kreti Kana ka 2-3 milion. I në dy folë, Kreti Kana ka 7-8 milion, 10 milion. Me pasurit patunshme edhe me, si më marot një shpi... Në PDK i kemi këta... Po dhe marot një shpi e modhe, edhe kur s'jep logaria, apë dhe nësë qyshu bon aja shpi, asë qyshu erdhen se 3-400 mijë euro nuk janë një problem për me bosja të fa shpije. Kështu që problemi i PDK-s, se shumë, avdin, ironik... Qështë e kërën? Ironikisht, PDK dhe PTK dhe i kanë akronimet shumë ofër me njën e tjetërë. Pra, PDK-ja, përveç aspekti financiar që kanë përfitu krerët e saj, kanë përfitu politikisht shumë, duke posaçërisht me mënyrën se qështë e kanë korruptu arsimin, për qëta në ajna në vend fundit në PISA, për që kjo është arsyja, për mënej, mënyrë korupcion endemik, rritja pagave, pa kriterin e logaridhenjes, o shkon forma ma brutale korupcionit. Si më thonë, edhe zë më bajlin e amnestëj, e jo që të farforme qështu të korruptimit të sistemit arsimor. Sepse zë më bajlin i ditë ka më shku. Unë e besëj, nëse kam këshirë Blerim Devullë, në besëj që një ditë Blerim Devullë dhe në bërë ka më hi, për çka ka bo. E laj që ja ka dhonë Blerim Devullë. Mirë po, problemi arsimit nuk ka më mujtë më rikuperu qatë shpejtë. Mënyra se si është katru arsimi, nuk ka më mujtë më rikuperu. Qaj është korupcioni maj rëzishëm që i ka ndohë venit tonë, e sigurisht që PDK-ja ka aty, sepse vetëm një ministri nuk e kanë shu, PDK-ja nuk e në shëndë të kur. I jep të krejt tjera, të jep pa ne, i jep kënej arsimin e majke. Sepse aty ju nevojit e i për vota. Sa herë nisma. Sa herë nisma e kanë morë. Mu, jënë të mi qu plët mesajra që edhe daja e këti e që, po në për teleshikus të dhe ata, unë e qëtoj, kam të shkru, po së pëdoj me i bon ato publike. E që e në zërtuar të lartë të partive. Partive publike. Ti u të merove me që ata borë, po s'ki nevoj, edhe pjanëzo për të modhe da, që përbohet një aksident, një diçka që ato bohen, për që dhe të snalin kur, edhe dalin u të merrova, o lider politike, sanë, e së shkojnë në ishë rrugë të mikëshyrë, po u të merrova, sa du të merrova njësë, ka më nashku puna, tu të merru, pas ki një vëjmë të merru, për i njësë, ajo është e vogël. Mirë po, unë do shta me thonë këta, Berati për thot që PDK-ja ka fajnë e madhë. Mirë, për PDK-ja më starojmë është orët pak ma vonë për shtetë. Për me shti këtë sistem, LDK-ja okonë ma herët aty. Jo, Bek. Dëgashme i kanë posa. LDK-ja vështë një herë okonë me juve, në 2004-2007, para PDK-si një konë bashkë me LDK-ja. Valoj, mund do këtë që edhe para luftë të kanë qatë organizimin, pështjelë që në kapak do faqë së sanëve. A din ato që okonë... Po, për fundin... Unë e pak, unë shkom pas lidhe o vla me fond dhe kur një tem, as halabile shkom. Për LDK. Po, për LDK. Edhe jënë konë më të gashem, ata kanë ditë, a diqërtojnë jemë institucionalista, a për kuptën? Që ajo është dhe me kësina... Bek, të kom gu edhe në emisionit tjera, ta di... Qëka përdu më thonë? Po, e di qëka përdu më thonë? Le të shpigonë, njerë, po mre, të shpigonë... Ka herë këta jënë... Vitë që PDK-ja jënë pak matë vërosht, në jënë matë pak kujdeshëm. Një gomë, matë pak kujdeshëm për më të hungër dhe unë nërkomë.
për mi kry punë, për më ditë edhe mi më shef, për a e njëshe së denima, a gjen dhe leo delke, folke për qëtë punë. Dhe më thonë, a e njëri nuk qyre në pas qyra, nuk i bjen menë kush është vetaj, ose nëse rëgova delke monë këso fjalimel. Këta jënë matë rëzikshëm, unë nuk e shope dhe kënë si rëzik. Apo kupton, njëri që i bën senet, e kem po atë prëndë, njën shpërfaq krejt, tani i kanë morë, krejt poshtërsit e për dëkes, ja kanë ngarku vishë atem nga bocit, që konë gabim, se nuk i takuin të anë. Ja, po si takuin të anë ati. Se nuk e konë e... Po mirë, po si takuin të anë, sa të shumë ka po senet që... Apo kupton, po ja ngarku vishë një njërë. Përgjithsin për dëke, ka ashim thoa që në Kadri Veseli. Po. Këta tjertë janë pasojë të në. Po. Pro këta, ata... Krejt, anin, si dhëmë pitë parë din më ramin, janë në të subordinu me këta dy. Ta shna folën për organizatore, folën për njerë që kanë popë. Ta bajt një sëqarim, se nuk menuva që Adem Grabovë që është e keqja për të kësë. Mu vjen vishë mësut me rrët, ashe edhe për i qësojna. Ndjen një djallë edhe në kohët, thëtë, unë jam të prunë do malë për jashti, edhe do gona është, që shma shpjegoj, ka i dhe me krejt korruptume dhe ju epë, dhe më thonë, për parësi dikujnë aty që e paska monopolin, edhe këta tjertë nuk i lenë më përnu, dhe më thonë, i falimentën, edhe ajtu anku, a mund është diqysh më mlonë dhe mu më përnu, me që të regla që shpërnojnë gjithë, po për më pru malë. Edhe janë njësa në vetë, po këndë dhëtë me vetë, a që është janë njësa me dhe doga njerë më folë, e shesha që ishte pa, besa dhe se kuptesha, pa e pa mundshme mi, se monopolin e keshin aty do, për qatë loj biznisi. Edhe po vjen njoni, kër më interesova shumë, tha që për me kry punë, në tha du të më folë me Agim Beleon. Që vë dha më folë me Agim Beleon. Agim Beleon për dogono? Po, tha që aty të e kry punë, e që tha të e kushën po shtetë e kështë. Edhe që aty e kuptuva, edhe kjo nuk ka hajgore. Po, grupi Lopit e ka kontrolu dogonë në këzatë si shumë. Po, që më thonë, ata për të bëjshin kohet, për të falimentojsh, ta në të zezat, të i bojnë. Këj dogonën le të merë për shtetin bashkushdun, po më folë duhet me Agim Belin. Këta jënë matë rëzikshëm. Le të këja, dhe është ta më thonë, si për me ta hongër dhe unë nërkom jënë qita, edhe duke në patësorë, edhe të mirë, edhe të butë, edhe këjtë, po ta në zezat që ta t'i bojnë. Mazi se për të këja. Êshtë interesant prapë që edhe kryeministri, sot kjo është e fundit, fakt, fjallën e ti, e përmendi ikjen e njerëzve, pra tha, kem përgjësi, edhe unë kom përgjësi në këtë ikje. Shumë kush besen që fakti që nuk ka drejtësi në konkurse, pra nuk fiton më i miri, po fiton ai që ka njëftësi me deputet caktu, me parti politike, dikon shumë të njerëz mi hub shpresat edhe me ikë për këti vendit, brat. Po, qërë, se kjo koalicion, Beka tha, e po du me rikonfirmu një gjohë, fakti që shobo koalicioni me munges numrave, sigurisht që ka derivu pastaj derin fund me deformim. Pra, fakti që jënë botë 80 zëvëns ministra, o shkon indikacion i mjaftushëm me ditë që qëta 80, dhe me që kjo ka më shku dejn fund qështu, se cili ka me shantazhu, me ka diqka. Pra ka me kry, ka një pun tjetër, për posë që ka mi kushtu ka 50 mjerë në mujtë, se cili për tërë, ka me kry dhe ka i pun tjetër për vetë. Ta shkur kryin ata, i ka me lypë dhe diqka tjetër, pra pacullit vetë, nismat vetë, PDK-jat vetë, edhe OK-jat vetë, edhe kanë më shku dejn fund, sepse para më nëjë, me posë një qeveri me 80 deputet, me 80 e njëse, me 70, edhe me posë një qeveri me ka 20 ministrë që është du të me konë, kësë zvjenë se cili deputet, se tash kryministri edhe qeveria është e terrorizume dhe për i deputetve. Pra, ata tash jenë ministri në veti, dhe me kësta dhe vote nëse s'mi qetë munja 3-4 vetë. Po, ka shantajimet deputet në fakt gjithmonë. Po sa qërështë roli deputet dhe pesh aty në rritët kër është vota knap, kër është 60-61, që aty të cakatën, se mi pas 80-82, a i s'munit më thonë, e tash ata sindikat deputet s'mun mu bonja 25 vetë, a që aty me thonë ati krymina dhe pun, ta shantazhojnë a qeverinë, është pak mun me bo, pak ma e komplikume. Mirë për në qëtë situatë, për një men, nuk është kjo, unë zdi kur e bo në registrimi i fundit i popullatës, para një disa vite e bo, e kuran për mduket, para një... 2011. Unë me një kuriozitet jashtë zakonshëm për presë, 2021 me po adhe njëherë. Pra, është e vërtet kjo që... Sigurisht. Për duket që ka një ikje të njështë. Sigurisht, që më thonë, ka organizim, është që më thonë një ikje këgja e modhe, vishë kush të ka mundet me ne. Nëse s'punën në punë dikon, është i pa punë e ka më këshirë me dalë për qituit. Sepse, ndoshtë të ndodhë dhe venet tjera të rajonit, se është për në dhe jugi, Serbise, venet tjera e kanë pësu këtë fatë. Mirë për na, një me këna pas një rini, edhe këna pas një
adin, kena mujtë mi përdorë për qëllime zhvillimit ekonomik tonin, por nuk pëndodhë kjo. Në fakt, duhet me bo një sharim për qështjen që u tha në kronikë, cilën ne e bisedu me dhe këtu që duke që është bo një lëshim në kronikën, bashkëshortja e Zotit Arben Gashi nuk është të punësume në PTK. Pra, duhet me sharu këta që bashkëshortja deputetit LDK e Zotit Arben Gashi nuk është të punësume në PTK, si që u tha në kronikën. Pra, e kërkojmë ndjes deputetit për këtë lëshim që ka qenë në kronikën cilën e kemi transmitu. Hekuran, a ndikën pra edhe kjo fakti që ka nuk ka drejtësi në konkurset që jënë, tash dorë në zemër, kjo nuk është situatë në regullë, po shumica e njerëzve synojnë me hynë punë në shtetë, pra për shkak stabilitetit që kanë institucionet, mos me hitë një kompani private që nuk respektojnë as drejtat e punëtorëve, as nuk e rrogat e tjere tjere. Pra, andikën edhe kjo në ikjen e njerëzve si që thuhet që ka një egzot të heshtën të Kosovarëve. Kjo është njëni, gjithsesi njëni për faktorëve kryesorë. Ka dhe tjerë, për në lidhe me këto, dhe më thonë, kisha mendon 3 nivele. Përveç që ndikon në humbjen e trurit, dhe më thonë, ata njerës që jenë meritorë, nëse nuk punësohën, e humbë shpresen ik për këti venit, kjo ka dhe dame tjera, punësimi njerësve të gabum edhe nepotizmi. Është kostoja operative që ja shkaktojnë biznesit, dhe më thonë, do të me i pagu paga, po plus ata nuk e krynë punën. Nuk e krynë punën, po. Nuk e ka kosto për kompaninë ose për institucionin, dhe tjetra është kemi të bojmë me humbje ose blokim të resurseve, se qaj njeri që o punësu gabimesht aty, që nuk është për një pozitë të zojmë, a i nështë ta ma mirë i shkonë me punu diçka tjetër, ku mundët me shfrydzu aftësit e veta. Dhe thonë të GDP-a të kurët njërë drastike, kemi humbje të resurseve ekonomike, qoftë me i kjetrunit, qoftë me blokim të resurseve, se dikush që nështë ta kishë mujtë me punu rraba qeps, është i blokum në zyre të nditën, dhe zdesh ka bënë. Absolutisht. Ka humbin të naundë. Ka dhe faktor tjerë, njën e për faktorve tjerë, përveç se pa mundësis për mu punësu, mu më ra rasti ke kjo ajo afera me punësimet në Gjermanie, Prizrenit që ke që u bërë një fartologi e madhe. Një kompani më shtu. Po, shkova këtu në Prishtinë, thash veç t'i shohë seri qka po ofrojmë. Edhe po vinë dy persona pak me vënes, edhe thanë qka të thonë, qka po ofronë, janë nëse me pytë, dhe kur pipës, tha jo na punojna, jena të punu në për zicelat ministri, tha po, qka me bom me 400 euro rogë, po këqyru me ikë. Dhe më thonë të edhe njerës që janë të punu, që e kanë një pogë, janë të këqyru me ikë për këti veni, se o kryu një farë diçka që kisha me i thonë fukaralak relativ. Dhe më thonë, dikush që e ka pogën 400 euro, nuk këtë dëmës do fukara, a i mundët me hongër buk, po është fukara relativ, ose fukara në krahasim, me pjesën tjetër, pa barazia e madhe, e sheha i dikon që me një tender, ose me një punësim, ose me një diçka fiton miliona, ose fiton 100 euro, dhe i hypë qmimet e paluqëmëris, e qëtë pej tregut për me blena e herë shpita, qësh mundët me menu dikush që i bje lato me punu, me gjithë një vend të këmës. Problemet se pabarazi mës njerëzve, pra dikush është i pasën, dikush është i varfë, ndodhë këtë botën. Problemi është këtu, nuk ka pabarazia. Nëse në Amerikë ka fitu përmes punës ti, biznesit ti, këtu fitojnë përmes të mira publike. Pabarazia po lindë për shak gjvatje së shtetit. Kërkush nuk jam ohën një biznismenit sukses shumë me i shpenzu parat e veta që është dënë. Bile unë jam aj që i kundështaj këta që i thojnë, a pse kë me ka një kishë një mu dikuj, ose kishë bërë diçka, kush i ka fitu parët me ndërë dhe me njerës, në t'i shpenzën që është dërë. Problemin këto e kemi që pabarazia për kryohët dhe për thellohët, tu e zhvatë parën publike. Që kjo, për ja u hupë shpresën njerëzve, se nuk kemi të bojmë veç me përfitim të disa personav, po për me i fitu 1 milion euro dikush, dami është bërë 10 fesh maj madhë. Është bërë 10 milion euro nështë, a ju ka dhonë të nderi kompanijës gabume, nuk u kry puna si dhët, a ju rrugë do të muri shtru, e si do mësë në arsim që përmen i berati damet janë me dekada, do më thonë nuk sanohën, nuk riparohën, kështu që kemi ardhë me një situatë ku në këtë vend nuk ka shpres, e këto po e reflektojnë edhe partit në pushtet, cilat janë të punu me mentalitetin të marëm sa të mujmë se shkaj kjo punë. Ta qeveria nuk do të me bo, ose cilat dhe qeveri, nëse do në me rikëtu i shpresën, do të fillimisht me startu, tu i luftu pa drejtësit që ka ndonë të kalumën. Tu ishtin vërë kështë ata njerë që i ka shkej ligjin. E jo me përdor ato si amnisti me thonë, ata kanë bo, zbot nami pëse përbojmë në pak.
Kemi shumë raste, i dim publikisht, vetëm se prokuroria nuk ka punu, e tash... Cila prokurori? Po cila, po sakt, tash, nëse qeveria o bon qato suaza, atëherë pse o bon qeveria nëse ti smunësh me bon mirë? Dhe më tonë shtrot pyetja kë kryeministër, pse e ka formu këtë qeveri, nëse qështo ati i ka njerë të infiltru me se lojnë me punu. Ti, ose e formoni qeveri për me sjellë ndryshime, ose nuk e formon, edhe e luftën... Në kuram, qeveria bot me parti politike. Po sakt. E, ato të vinë paketa me të infiltru me në institucione, me krejt që ta njerës që nuk lojnë me punu. Okay. Mirë, po për PDK në smunë është me thonë janë të infiltru, ma ta i keni partner. O, nuk janë të infiltru. Nuk janë të infiltru, po janë njerëzit në institucione që punu me direktivat ju në që së lojnë të ju punu. Në gëmë, se unë të kuptova... Se keni morë një institucione. Apo do me përmledh, në gëmë. Na e mi mësu, unë i gojmë të lifar analista, gjithfare, edhe identifikon problemin të mire, identifikon edhe kalzon që të qëto pa drejtësi, kalzon që të nuk on regull, kalzon që edhe këjtë pajtona me ato. Po, kur për të vesim, qësh zgjedhët punat, i po thunë se qeveria duhet më... Po, dhe? Kësh dohet nëse jo qeveria? Kësh dohet nëse jo qeveria? Unë të mjë të tjetër, o burë, se edhe unë i mëshku, si djaliri, ta përmena qatë filmin, se dojsha më të kalzu sa thjesht me nëjsha unë kur të kishë vëlletin me izgjellë problemet, po për balë është tani me do forës atjera që është problem për me krypunën. Unë e me nëjë si problemi zjedhët se na që 20 vjetë jemi një shablon, fjallë, një por rani jemi të i full. Dikush full drejt që tu që 20 vjetë, dikush i gro punë që është donaj që 20 vjetë. Një por fjallë i kanë partit politike, një por fjallë i kanë lidet politik, një këjtë bo shablon kjo punë, edhe arsytimet jëndë njëjtë atë na jërë. Këtu duhet marë në shprejhje djemëtri, mësë më ikë pe Kosove, po mu përfshinje më luftu në parti politike në qëto që jënë, në LDK, në qëto parti që jënë, më luftu edhe më mëri, kur të bojmë koalicione, pastaj ti më posë më komuniku me njerës normal, me njerës që kanë qëllim me posë progres edhe me jesë këtë vendë. Nuk mu në shtash, jëm konë gëzu në LDK kër i konë po të djemëtri, delaj a ideali është njej, do më thonë, qësh është kërë transformohet, që kërë bëtë dhe del njërë tjetër. Ty ta mërmenja që i ka qëllimet e mira, ti folë fjallë të i sa më stofës. E kjo është problem. Du të morë njërës me ideje, me vizjane, du të më konë ma kreativ. Po duhet për mes partive politike ndryshot kjo punë. E qatë herë ti munësh, kur të vim na me votu, për shamull, se qërë që tu në telekom, këtu ka dhe njërës. Edhe polisë hetu s'kanë thëmijë aty. Edhe gjithashtu fëmijë dhe familjarë të prokurorëve, gjyqtarëve dhe polisëve hetus janë të rahatum që aty. Për më shmëtlon ty kur më bërë ditë. Që kjo është kapja, që e përmen këtë dikush, që shto e kapë kjo punë, e që është luftuat kjo, luftuat në parlament me njerë që kanë vëllnet me ndryshu këtë punë, edhe që bëhen bashkë, edhe që komunikojmë në rrëti, në tana partit, për që vi njerë së tjere, me që ta kur s'ki më mujti më nërejsh, asë një qeveri, bëne që është dushti, me që të materje, me që to fragmente të partive politike, që është dushti për zi, në materje ki, në rezultate ki. Kur s'ki më posti, s'ki më eshë për para me shta njerës. Duhet më në shprej njerës tri që e dojnë venin. Jo më ikë, se që ta që ikën, asë nuk jënë truni, asë në kërgjohë. Këta veç ikën. Edhe kë që e lënë venin e punë se ikë, kë në ashtë ta ka drejtë, se unë e kuptoj njerësit nëjnë për një jetë matë mirë. Nuk ka jashtë ma mirë, se këto. Unë e di me që për bollën. I kom dy vlozën për nujnë në Gjermani që pej ma shumë. Valoj, nuk mune të të mëllo, berat, shkon me teshat punë, shkon punë, vjen me teshat punë, qohet njësit në pas saba, i bën 300 km, vjen apet, në shtanjof dit nuk lëhot. Unë ju kësha thonë këty në djemëve tri, rrinit të bojmë luftën, qëto nuk ka nevoj më ikë, nuk o ma mirë atje, edhe më ikë nuk duhet më ikë njeri. Kërejt ta kisha pranu, si kur se të kishë qenë, do më thonë, mështë kishë qenë situata në ryshe, ku qeveria, kjo qeveri, të në tonë me i luftu, po edhe vena, thotë, s'po mujmë i luftu krejt, po që to pi luftoj. Për kënë drazi, dështë ta përfundoj. Kjo qeveri, lje që s'po i luftën, po hynë të njëtë në vame. Në thonë, që ata s'mujmë ta pranuk, ta që përthu, ti mirë po full, po kjo kishë me cëndru, si kur se ti, edhe qeveria që është aktuale, me u munu që aty komune, që ato ministri që i ka, me i luftu të këqijat. Po ndodhe këndërta, po thellohet domi. Qeveria e kalume me behtelin, këtë domi 14 milion euro, kjo e boni 53. Po rrishë, jo,
Tash tjetra, kjo që po pranon këtë ashtimin ishte që po ju thot trive që po ju bë thirrje mos shko nëse se keni mamin në Gjermani. Jo, jo, unë thash diçka tjetër. Po ç ka dal? Vllaznit e tu, nashta e vërtet që më shumë se ti sfitojnë në Gjermani. Se sa ti, familja jote që fiton në Kosovë. Po kallëzoj ti që ty në trive, kallëzoj që ty në trive, qysh me ardhë puna këty në trive që rrinë këtu me i marë 60.000 euro në vjetë. Dhe që ta kallëzoj. Edhe këta se cëllë rrinë këtu me i marë 5.000 euro në mujtë se cëllë rrinë. Nikom, une rrogat e deputet dhe shikon pa përsaktu unë mas pari. Rrogat deputet dhe 24.000 euro në vjetë, maksimumi. Po flasë më për 40.000 tjera. Që janë pare publike. Po gruja. Po dhe gruja dhe ti. Qa mi bo a melshu burra? Jo melshu. Po e shkata. Shqyër si për në burra. Po ku po jo që lënë bash juve të politikës, mi gjithë dhe që si pozita. Një gëmë, në këta du melshu, si që kajtë shpia, du me thonë se ti je kam bënë dhe damë, se për në tri puna për manë. Ja, hatërë, grunë du melshu. Kjo banalizim. Kjo banalizim, po qytetartë në ta kuptojnë dhe në ta dinë se kush për ju bëthirje me nejtë këtu për 400 euro. Që ka që? Për 400 euro? Po dhe, ty po thunë për në të rrimë, pas të arqojnë në rrani. Sko lidhje pëse qeveria vjedhë, sko lidhje pëse qeveria i merë parat e juja, toksat e juja dhe i shpenzën i vjedhë. Masi për dërë i vjedhë, janë atë tash një përmledhë, zëtë i bërgjë. Që ato milionat e autostradë që i përmene, që ato i ka shti bërgjë, kë zharku, Zharku ka thonë, që ato pare, Zharku e shku e kanë fitu pejen të shtru së koqe, që e dosh me le paret bektilit. Borë që e shku të felu, dhe i sa o bo qeveria, dhe i sa e shku dëmuj, edhe o konë pytje, a me kry rrugën tani na, a me lën rrugën për gjysë. Edhe kemi vendos me kry rrugën bre e konë. Ja, nuk ka qashtu. Nuk ka qashtu? Që e kje dhe rastin tjetër të përmena... Ok, mështim tash jem, është tem tjetër, në fakt, është tem tjetër. Përdo, ka vjeni nati mas shumë ti që su kryu halo rruga, edhe zgëdzas kërkush mi thonë aty ne, aty u denojme edhe na pak juve, për që ta që se kryt në djetur. Vish për përzim, se anët ju një të full, me një deputet, tash jem të full një palieka, du të mi thonë edhe o kërë ministrë, e kemë president, e kemë... Na shta mundet më konë ma e mira që shoshku dhe që tash. Dhosh zoti e vinë njerës tri, vinë njerës tri, vishte më sërrojë kuran, se kolaj është mja futë si kur vetë vendosja, pe i stomi më kalzuti që shopuna, hajde hin e mato aty, e përbalu me qka përbalu. Jo, më konë, që veri këmë punu, Ministrit Finanse. Mërë se konë ti vendi Mars, ti e konë kësi, punëtorë. Hajde hinë, mato aty, e kalzona që shdu me bo, që në të mirë sa ordhëne, këto është ka pëtën ti. Oke, se ke kalzua ishë. Zëti Berisha, e kuran, farinderit që këne qenë sondën presing. Farinderit. Shikus dërum, ju kërkoj falin fakt shumë njerëzve që për shumë qështet që jenë diskutu këtu, nuk kom arrit mi ledzum mesajët ose mi shfaqë shqecimit e tyre për temen që e kemi diskutu sondën. Po, ka që patëm ku, bashkë shqijem nesë në Roma, notën e mirë.